dashur nxënës, ja ku jemi përsëri bashkë. Tema e sotme do të jetë Artisti I vogël më I madh në botë, shkruar nga Lian Blankenship. Por më parë, kujtoni, ju jeni pëllumbat e kësaj jete, jeni paqja në jetën tonë, jeni gëzimi I çdo prindi, jeni e ardhmja, jeni ngjyra e jetës, ndaj gëzoni. Gjithçka do të kaloj. E tani, në foto, po shihni Lian Blankenship me librin e saj më të suksesshëm, Problemet e Zotit Tugle. Lian Blankenship lindi më 19 nëntor 1944 në Huntington dhe është autore e letërsisë për fëmijë. Ajo përqendrua në tregimet për fëmijë pas vdekjes së djalit të saj të vogël në vitin 1973. Ndër veprat më të njohura, siç u thash, është pikërisht Problemet e Zotit Tugle, vepër me të cilën ka fituar edhe çmimin e vitit. Motoja e punës së saj: mos u dorëzoni në realizimin e ëndrave tuaja. Le të jetë kjo edhe motoja juaj, nxënës të dashur. E tani, po shihni librin Një vajzë e quajtur Kujtesë, shkruar nga kjo autore. Libri tjetër, Nuk jam e fat, jam e bekuar, është përsëri nga seria e librave të shkruar për fëmijë nga Lian Blankenship. A keni dëgjuar për disleksin? Personazhi I mësimit të sotëm vuan nga disleksia. Ai është një person me zhvillim normal dhe ka inteligjencën si çdo fëmijë tjetër. Disleksia është vështirësia në aftësinë për të lexuar. Ka të bëjë me ngatërimin e shkronjave dhe perceptimin e shtrembër të tyre, me vështirësi për të lexuar tinguj njëri pas tjetrit. Shpesh, fëmijët me disleksi ndryshojnë vendin e rrokjeve, lexojnë në mënyrë të gabuar fjalët, ngatrojnë, shkronjat dyshe njëra me tjetrën, apo edhe shkronja të tjera. A e dini që në botë ka edhe një art të tillë siç janë mikroskulpturat? Ato janë vërtet kaq të vogla sa që punojnë veç me mikroskop, në kunja dhëmbësh, në vrimën e vogël të gjylpërës, mbi kokën e goshtës, mbi farat e vogla të orizit, në çfarëdo lloj qelize të vogël. Galerit ku vendosen këto vepra arti, nuk mund të shohësh bukurinë e këtyre veç me sy të lirë, por me anën e lupave zmadhuese apo mjeteve të tjera zmadhuese. E tani, pamja është marrë në një galeri të tillë. I shihni pak njerëzit se si po I vështrojnë veprat e artit të reklamuara aty. Nga larg ne nuk dallojmë asgjë. Dhe këtu është një zonjë tek shikon një mikroskulptur të vendosur në syrin e Mona Lisës. E tani le të njihemi me autorin që I ka bërë këto vepra, që jo më kot janë quajtur mrekullia e tetë e botës. Është pikërisht William I lindur
Në qershor të vitit 1957, në Birmingham të Mbretërisë së Bashkuar. E tani, këto janë disa nga veprat e tij. Të punuara me aq mjeshtri dhe vërtet të çuditshme përmbar botën. Personazhet e tij të gdhendura në këto mikroskulptura janë të ndryshëm, duke filluar me Mickey Mouse, me personazhet e përrallave, me personazhe reale, e kështu me radhë. Ai shihni punimet, gjithçka është punuar në vrimën e gjilporës. Brenda tyre kemi edhe ngjyrosjen e tyre. Autori që tregon se për ngjyrosjen e tyre ka vërtet vështirësi, përveç gdhendjes së tyre. E tani, autori teksa prezanton veten. Unë jam Willard Wigan, krijuesi i veprave të artit më të vogla të bëra në botë e në histori. Si nxënës, problemet e mia me leximin e me shkrimin nuk më erdhen as pak natyrshëm. Në atë kohë, autizmi dhe vështirësitë në të nxënë praktikisht nuk njiheshin. Kështu që nga mosha 5 vjeç, vendosa t'i tregoj botës se asgjë nuk ekziston dhe asgjë nuk ka më të vërtetë rëndësi. Duke u rritur, nëna ime shpesh më thoshte se sa më të vogla t'i bëja gjërat, aq më i madh do të bëhej emri im. Ajo shpesh më thoshte që puna ime nuk ishte aq e vogël dhe se duhet ta provoja përsëri. Kjo më frymëzoi t'i bëja gjërat gjithnjë më të vogla. Tani, mund t'i bëj gjërat në detaje të bukura, shpesh më të vogla se sa ndalesa e plot në një gazet. Në vitin 2007, djali për të cilin u tha se nuk do të ishte asgjë, u nderua nga mbretëresha Elisabeth e dytë me një MBE për shërbimet e mia në art. Pastaj, në vitin 2018, pranova një doktoratur nderi nga Universiteti i Warwick në shenjë për kontributet domethënëse që kam dhënë në art dhe skulpturë. Kam arritur dhe 2 rekorde botërore të Guinness. Jo keq, për djalin e destinuar të arrijë asgjë. Shpresoj se ju pëlqen bota ime pa asgjë. Kjo ka qenë gjithçka për mua. Nuk mund të them që më pëlqen rrugëtimi i bërjes së këtyre skulpturave, që më raskapisin fizikisht dhe mendërisht. Sidoqoftë, pasi mbaroj, dhe unë mund të ulem prapa e të dëgjoj reagimet e njerëzve, të shoh habin në sytë e tyre. Ky është shpërblimi im. E tani, bëhuni gati të ndjekim pjesën e sotme. Artisti i vogël, më i madh në botë. Besoj se i keni gati librat tuaj në faqen 181. Kur ishte 5 vjeç, Willard Wigan e kishte të vështirë të dallonte M-n nga W ose 6-ën nga 9-a. Fatkeqësisht, mësuesja e tij nuk kishte njohuri për disleksin. Ajo
nuk mund të ndihmonte Uiljardin e vogël, kështu që ai e kishte shumë të vështirë të lexonte. Nuk është për të çuditur që Uiljardit nuk i pëlqente shkolla. Mendja e tij shkonte tek loja, qeni i tij Max, ose te milingonat që banonin në kopshtin e shtëpisë. Një ditë, Uillardi vuri re që milingonat hynin e dilnin nga një vrim në tokë. Një milingon po mbante një fije bari dhe i mendoi, ajo po ndërton një shtëpi, do ta ndihmoj. Mblodhi cifla druri, i ndau ato me kujdes me një copës xhami dhe ndërtoi një ndërtesë të vogël. Pastaj hodhi shiqer brenda për t'i tërhequr milingonat që të shpërnguleshin aty. Kur ato hyn në shtëpizën e tyre, Uiljardi ndërtoi të tjera. Në shkollë kishte akoma vështirësi, por tani ai e dinte se mund të bënte diçka të veçantë. Ndoshta ai nuk ishte një dështak. Madje ndërtoi edhe një shkollë për to, me kolovajza të vogla, shkallëse, shilarës dhe rrotulluese. Aftësitë e tij artistike vazhdonin të përmirësoheshin dhe në zemrën e tij filloi të rritej dashuria për gjërat e vogla. Në moshën 9 vjeçare, Uiljardi filloi të gdhente fytyra në kruajtës e dhëmbësh. Ai kuptoi se mund të punonte më mirë nëse e mbante frymën kur punonte. Kur i tregoi të ëmës fytyrat e gdhendura, ajo i tha, "I ke bërë shumë bukur, duhet të punosh shumë që të bëhesh më i miri." Me nxitjen dhe mbështetjen e mamas së tij, Uiljardi vazhdoi të punonte në kohën e tij të lirë. Sa më të vogla të jenë skulpturat e tua, aq më i madh do të bëhet emri yt, i tha një ditë ëma. Tani, shumë vite më vonë, Uiljardi gdhen veprat më të vogla të artit në botë. Skulpturat e tij janë aq të vogla sa mund të përdoren si pika në fund të një fjalie. Uiljardi gdhen duke përdorur një mikroskop të fuqishëm. Ai punon më mirë natën, kur ka më pak ndërhyrje. Pasi i përfundon skulpturat, i pikturon me akrilik. Fuça e tij e preferuar është një qime e marrë nga një miz. Por ai thot, sukses nuk do të thotë të kesh gjëra të kushtueshme si një orë të shtrenjtë apo unaz. Sukses do të thotë të ndjekësh ëndrat e tua dhe t'i realizosh ato. Uiljard Uigan, mikroskulptori, ja ka ndalë mban. Ai që kur ishte një djalë, ndihej i vogël, i ka treguar botës që diçka e vogël mund të jetë vërtet e madhe. Kalojmë në fjalorin e tekstit dështak që nuk arrin të ketë sukses, njëri pa sukses. Si fol, copë e vogël e holl ose me majtë të mpret që shkëputet nga një send i fortë, mikroskopik, që mund të shihet vetëm me mikroskop. Akrilik, një lloj boje që përdoret për të pikturuar. Mikroskulptor, skulptor që krijon vepra shumë të vogla. Kalojmë në rubrikën e parë të mësimit,
shtojmë tekstin. A ju pëlqeu kjo pjesë? Pse? Ku del në tekst, në cila fjali del pra lidhja e ngushtë mes nënës dhe djalit? A ishte nëna ajo që e bëri Uilardin të besonte te vetja? A ishte këmbgulës Uilardi? Nënvizoni në tekst fjalit që i tregojnë këtë. Diskutojmë së bashku. Pyetja e parë. Cila fjali jep më mirë idenë kryesore të tekstit? Uilardi zbuloi diçka që i pëlqente të bënte dhe punoi shumë për të pasur sukses me të. Arti është i rëndësishëm që fëmijët të shprehin vetveten. Jepni mendimin tuaj. 2. Zgjidh 2 nga mbiemrat e mëposhtëm që tregojnë karakterin e tij, i shkatët, i mbyllur në vetvete dhe bestues, dështak, këmbëngulës. Bëj zgjedhjen tënde. E tani kalojmë në rubrikën në pyetjen e tretë të kësaj rubrike. Si e kuptoni fjalin? Nuk është për të çuditur që Uilardit nuk i pëlqente shkolla. Bëheni përmes ditarit 2 pjesësh. Cila është lidhja mes problemeve të tij në shkollë me interesin për artin? 5. Çfarë do të thotë për një fëmijë të ndihet dështak? 6. Çfarë ndihmoi Uilardin që të fitonte besimin tek vetja? E tani kalojmë në rubrikën Njohim tekstin. Përcaktoni llojin e tekstit. Tekst rrëfyes letrar, rrëfehen ngjarje të trilluara, apo tekst rrëfyes jo letrar, rrëfehen ngjarje të vërteta. Ju besoj e dëgjuat edhe mendimin e autorit në atë çka i kishte shprehur për vete. Bëni pra zgjedhjen ndërmjet këtyre 2 teksteve. Pasi të keni mbaruar me të gjitha këto, do të jetë detyra e shtëpisë. Paraqit sipas diagramit të venit të përbashkëtat dhe të veçantat mes Lunës në pjesën emocionet e një çmimi dhe Uilardit në pjesën e sotme, Artisti i vogël, më i madh në botë. Nuk më mbetet gjë tjetër.